Goodbye, Andromeda. Të dielën e emisionin Familja Ime do të flasim për fëmijët e braktisur. Organizata Qendra e Gruas Mami ka punuar një dokumentar të detajzuar rreth këtij fenomeni. Sa është numri i fëmijëve të braktisur? Çfarë ndodh me ta? A kanë kushte për rritje të mirë? E shumë çka tjetër rreth kësaj kauze të realizuar në një video, e cila pritet të sjellë donacione për mirëqenien e këtyre fëmijëve, do të flasim në studio me Agnesa Demaj, Shqipe Berisha dhe Gonxhe Gërxhaliu. Ju presim të dielën në 10:50, Familja Ime, emision me Saranda Bujupi Rama. Çka para se ata të braktisen?